Mirë se erdhët dhe njerë në apësën e mëngjesit, tashmë jemi shpërngullur të këndi bisedave tona, ku miqët tanë nga Shqipëria dhe jo vetëm, vinë edhe fizikisht këtu në studio, por edhe virtualisht në përmjet mënyrave të kontakti, që janë Skype, Viber e kështu gjërash, dhe na tregojnë historitë e tyre. Në fakt, historia ditë sotme që do ju tregojmë, është shumë e bukur. Para nga këmbëshërimi im, është shumë e bukur, është si ato historitë e prallave, të cilat nisin keq dhe pastaj ka një përfundim shumë të bukur e të mirë. Edhe mua më pëlqen shumë ta sjell sot këtë histori e cila vjen nga Shkupi. Duhet të kem në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë nga Shkupi Makfire Shakiri, që është praktikisht shoferja e parë femër autobuzi. E shof Makfiren, mirë mëngjes Makfire. Mirë mëngjes, përshëndetje për të gjithë. Përshëndetje dhe faleminderit që je sot në program. Faleminderit që më ftuat. Ti ke parkuar, tashmë se s'mund të flasësh duke i dhënë autobusit, se pastaj përbën shkelje ligjore, dhe mirë ke bërë. Tash për momentin sa është kryer ndrimi dhe jam këtu në parking. Shumë mirë. Faleminderit Makfire që je sot këtu, i e para shofer autobuzi. Realisht ti ke 28 vite që jep autobuzit? Len po, mirë po provoj pune këto ku jam, në ndërmarjen qarkulluse publike të qytetit, kam vetëm 17 vite. Më herët kam punuar në agjension privat, në Okay, pa, autobuza gjithmonë, apo jo? Po. Tani e shofere, për ne këtu në Tiranë, kuptojmë më mirë e shofere autobuzave urban, a? Të qytetit. Po, urban. Po. Shumë mirë. A ka kolegët tjera gra, shofere, femra? Kam edhe tri kolege këtu në qytet, më falni. Ska gjithë, po? Mirë po ato janë të kombit tjetër. Shqiptare jam e vetë mja për momentin. Shqiptare e vetë. Jo për momentin, po akoma nuk është paracit asnjë, nuk e di arsyen pse. Po pra shumë keq, pse janë paracitur, me sa duket kanë si kompleks, nuk duan të bëhen shofere, femrat shqiptare, autobuzi. Sigur, siguri kanë vende më të mira të zgjedhin. Shiko, si u bëre ti pjesë? Si e zgjodhe ti këtë profesion? Çfarë të shtyu që ti të bëhesh shofere autobuzi? Ma shpjego pak si e ke nisur. Ishte një dëshire imja që nga fëmiria, i doja shumë autobusat, dhe si rritesha unë rritë që të dëshira, dhe më në fund e vendosa, mirë po rruga ishte te për e vështirë, të rikëto. Pse, qëfar vështirë si shke patur? Po ka provime për këtë, që dhe më thëmë për len, po është vështirë të punësohësh këtu ku jam unë, edhe pak të më herët më ndryshe i shinin femrat. Mirë po, ja dola. Ja dola, ja këtë dalë shumë mirë. Si mund të përshkruash të profesionin tëndë tani, dhe më thëmë, kur ulesh si që tani duke folur me mua dhe fillon edhe me ndonë gjithë historinë tënde në këtë profesion, si mund t'ja vësh emrin, si e përshkruan, ka qënë një vështirësi, ka qënë një dashurie madhe, qëfa ka qënë, derim sot? Po, ka qënë dashurie madhe, edhe sot e duket profesion. Okej, ke një kategori të veçantë autobuzash të cilëve ti ju jep edhe mund, edhe s'ju jep, apo janë gjithë njësoj? Se unë sështë të marrë shumë vesh, më kupton drejtë, do më thënë. Autobusat, jo, ka që janë matë më dhejnë, unë autobusin e kam dykat, ashtu e dykat, që? Dykat. Ajde, bravo, Makfire, bravo. Ndërë, që janë ata. Ka të më dhejnë, ka minibusa, ka tipë, mirë po, leja është ajo. Mundët plus të kedi, që ka shemë, ajo është kategoria D. Kategoria D. Më thuaj të vërtetën, qëfar mendoj njerëzit kur të shojnë duke i dhënë autobuzit? Që e din që ti e shofer autobuzit, hypi në urban, edhe të shojnë ty femër që jep autobuzit, e kam do një reagim, thonë do një gjë? Po, herë më herët, tash më jo, tash të gjithë e din, janë mësuar, po më herët po kishte. Qëfar të thonin më herët? Qëfar mendonin? Kush të ka dhënë timonin ty, sa e vogëlje, nuk kanë pasë figuri, se femër nuk janë mësuar. A ka ndonë të njërë që një pasagjeri të ketë zbritur nga autobuzi, pasë të ketë parë ty në timon dhe ka zbritur, jo, nuk uthtoj me ty dhe ka zbritur. Me të vërtet?
Po, ka ndodhen me një linje, më po një, ashtu, them, pak më i më shumë. Edhe ai kur unë po, u kryzu një herë edhe zbriti, tha, unë nuk gëzoj me usume, si nuk kam besim, tha, si edhe zbriti. Ka ndodhen, ka patë dhe si da. Tani ka shumë njerëz që hipin autobusin tënd, edhe në fakt do kemi një video në këtë moment që ti e ke bërë gjatë udhëtimit me disa student, kështu që do doja ta ndiqnim sepse është shumë e bukur për treguar edhe entuziazmin e njerëzve atje, edhe që nuk kanë më probleme, domethënë nuk zbresin nga autobusi se të shohin ti duke i dhënë autobusit, përkundrazi kanë më dëshirë të hipin autobus sepse është një femër që i jep atij mjeti. Kështu që ndjekim pak klipin dhe rikthehemi. Mirdita, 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 Sa të mirë, i përshëndesim edhe ne që të gjithë nga Tirana, i duam shumë shqiptarët që janë në Shkup, po jo vetëm shqiptarët, që të gjithë në fakt. Makfire, realisht, kur ti e ke nisur tani, bëjmë pak një rezume, këthemi pak mbrapa, atë kanë paraqykuar, jo vetëm njerëzit që hypnin autobus për cilin folim ne, por familjarët e tu, kur ti doje të futeshe në këtë profesion, të thonin çfarë po bën, ti je femër, ti nuk mund të jesh shoferi autobuzi, duhet bësh një profesion më femëror, një profesion i cili është më normal në thonjza për femrat. Jo, për kundrazi kam pas për krahjen e prindit, më thanë babi em që nuk është më esnish, a i më ka për krah shumë, s'kam pas. S'ke pas problemet tila fare, po shushyrë. Jo, më ka thanë se është punë e vështirë, edhe ashtu është, e vërtet është, është punë me përgjithësi të madhe, mirë po nuk kam pas probleme. Nuk e pasur njëri kundër, dhe kjo sigurisht ka ndihmuar që të hecësh për para. Është punë me përgjithësi sigurisht, është dhe punë e vështire, thuan ti, ku konsiston puna, ose më sakt vështirësia e punës që ti bënë? Qa ka të vështirë? Tu mund kështu të cilëj. Para është që gjumi, dhe me thamë nuk bëhet rrët, se duhet zgjohemi herët, 3 gjysë të mëngjesit për të rrimë punë, 4 gjysë fillojnë, përgjithsia kur them, dhe me thamë pasagjerët, apo së di si i thoni në Tiran, ullëtarët. Pasagjerët, thëmë, s'ka problem, njësoja. Pasagjerët, po, të japin jetën në dorë, e ki në dorë, në dorë tonë dhe ne duhet shumë të bëjmë kujdes që ato të qëmë diri në distacion, në punë apo në shkollë mirë dhe rehatë, si temë, që mos frenojmë, mos lëndohën, apo zoti, mos e bëvë diqka ma shumë dhe një aksident a diqka. Ajo është pozicie madhe, po kushtë edhe komunikacioni ku shumë pak në respektojnë, nuk në apin makinat për parësi, është të gjuhen... Të njëtat probleme janë edhe në Tiran, mos u shqetësoj, janë edhe këtu të njëtat probleme. Më përmënde pak në fakt pjesën e aksidenteve, apo ku di unë ndo një problemi, realisht të kanë, do të ndo një herë të këtë patë ndo një aksident të vogël, apo të madhë, po? Po, shpesh kanë dollë, se në moment do më thonë kur një makinë, e vogël, nuk respekton regula dhe gjutë para autobusit, dhe më thënë hynë, unë në atë moment bëj kujdes për pasagjerët që më së ndohën dhe makina mundet të regulohet, mirë po nëse pasagjerët më ndohën, aja do tjetë pak më ndryshe. Shtu që ka pas raste, të gjithë ato që hynë ashtu për autobusit, une nuk frenojnë vend që ti rezikoj jetën i dikujtë. Po, jep mundësin, absolutisht, jam shumë dakord me ty. Po, nuk janë rëzike. Po, e kuptoj. A ke menduar ndo njëherë të alësh të profesion? Ta praktisësh? Jo, është njëherë. Së të shmërzit akoma? Me qenë se unë kam edhe disa profesionet tjera, disa i punoj, mirë po jo. E kam provuar dhe njëherë kur jam shumë e lodhër, kur jam e mërzitur, unë i thëmë marë dhe një ditë pushim apo të lirë, thëmë nuk thëhem ma, aqë lodhëm, normal lodhëm nga njëherë,
Sidomos koha kur është dimër, ftoft, kur s'ka kushte. Ku ka vështirësitë dhe kushtet, po. Mendon, po, po se nuk, nuk e praktis. Me një herë vi, mungon, mungon të gjithë, mungon pas e gjithë, mungon zëmqet, mungon... E kuptoj, shiko, nuk e menduar as më përpara as një herë talësh këtë profesion të abaktisësh, as atërë kur ti ke qënë në vështirësi të mëdhaja, sepse një anë tjetër e medalis, po quaj kështu, apo e historisë të ndër, sepse ti e një nënë e vetme, e cila e ka rritur e vetme djalin, dhe duke bërë këtë profesion, kam përshtypjen ka qënë e vështirë, apo jo? Po, shumë e vështirë. A sa kohë kur kishe vështirësim që i kishe djalin e vogël, se ke menduar asë njëherë të alësh profesionin? Jo, jo, ja dojëm. Ok, sa e vështirë ka qënë, ma këthire? Shumë, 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 djalin e vogël, e mirja me vete, herët në mëngjes. Gjallë jutë kam përshtypjen unë, është rritur në atë autobus? Po, po, është rritur këtu, më herët nuk ishme autobusat mirë, ishme vjetër shumë, të tipit rraba, sa nëse, kujdi, edhe këtu është kuflend, afër timonit. Po, është, po, edhe këtu. Ja të kemi disa foto, po, okej. Okay. Po. Edhe, dhe njëherë leja vetë në shtëpi, zotit amanet, më kanë ndihmuar prindërit, kam pasur për kraje, më kanë ndihmuar edhe ato, më kanë ndihmuar halla, dhëndri, burri motrës, më kanë ndihmuar nëse edhe të gjithë, më kolegë, të gjithë kanë ndihmuar, kanë kontribuar, mirë po, për sëri unë e kalova. Ishte vështirë shumë. Shiko, ti ke bërë disa statuse në Facebook duke krijuar, ose duke na kthyer pas në kohë, duke treguar historinë tënde dhe të rritjes djalit tënd në autobus. Unë dua të ndjekim bashk një nga gjërat që ti ke shkruajtur, një insert të vogël, dhe rikthehemi dhe flasim pak për të, kështu që e ndjekim. Një mëngjes të janarit të ftohtë, zgjoja djalin 3 vjeçar nga gjumi për ta marrë me vete në punë. Pa hapur sytë mirë mu drejtua: "Mami, të lutem më lerë në shtëpi. Mam, të premtoj se do të jemi urtë. Dua të flej. Kam ftohtë në autobus." Ndjeva një dhimbje të madhe në thellësinë e zemrës. Vendosa të iki vetëm. Por si? Si do të punoja me mendjen tek djali? Mendoja, ta fik sobën se s'ka siguri, do të ketë ftohtë. Largova të gjithë thika shkrepse e mbylla korrentin me kapak. Largova nga shtëpia gjithë shka mendoj se mund tjetë rrezikshme. Ika në punë duke ju drejtuar Zotit me lutje: "Kujdesu për këtë dhurat që më fale, po ta lë ty porosi." Falenderimi i takon Zotit të gjithësisë, i cili gjithmonë ishte me mua. Të gjitha lutjet mi pranoj. Më dërgoj njërës të mirë e human, si në familje ashtu edhe në shoqëri. Deri sot, Andi, djalim, e mbajti fjallën e premtuar, është i urtë i sjellshëm edhe shëmbullor. Të uroj suksese e gjithë të mirat, shpresa ime. Çfarë nëne? Realisht çfarë nëne? Është shumë emocionuese kjo historia juaj. Jashtëzakonisht dhe lotët e tuaja jashtëzakonisht janë shumë të justifikuar, edhe ne jemi përlotur disa herë kur e kemi parë historinë tënde, kur kemi parë... Shiko, për te fjalëve të mia të tepërta prej prezantuesi, çfarë guximi duhej që një nën ta linte fëmijën e vet 3 vjeç në shtëpi, sepse ishte lutur fëmia që nuk dua të vinë autobus, është shumë ftohtë. Ma shpjego pak këtë. Thjesht lidhja me Zotin. I kam besu Zotit dhe ja kam lënë porosi. Dhe kam thënë: "Zot, unë kam pa tjetër të punoj që ta vesh në bati, që ta ushqej, që Zot ta loti porosi." Vetëm ajo lidhje ka qenë që unë kam guzu. Diri sa kam punu, mendjen i kam pas të kaj. Mendjen dë njerë kam mendu mos bëhë tërmet, dë njerë mos zezët në i djarë, mos... Gjitha i kam mendu, mirë po... Pratë kom ne qetë kërë kam dit lidhjen me Zotin, se do më dihmoj Zotin. Ajdo e ruj, ajdo kujdesu të ta. E kuptoj, po
Të duaj guxim i madh për ta lënë djalin në shtëpi? Po. Po, mirë po, unë e di si kam besuar djalit, edhe pse ka qenë fëmijë. 3 vjeç, Maktire, 3 vjeç. 3 vjeç, ai unë ja shkruaj i kam shkruajt me laps lojra, edhe ai hynte në kompjuter e kopjonte dhe aty lunte lojra. Dhe rritej në qek. Okay. Ai është. Nuk e di, historia juaj është jashtëzakonisht shumë, ti duhet të jesh emër jashtëzakonisht shumë e fortë. Po? Kur jam kthyer në shtëpi, ka fjet, edhe afër ti ka marr bukë dhe djath, do të thonë nuk ka marr tjetër, se s'ka ditë bukë dhe djath, është në tavolinë, është shtyrë dhe ka fjet. Pra hante vet. Ka ndodhur po, vet. Okay, gatuan të vet. Sa që është ai, tash e ka, është numër 1 për kuzhinë. Ka shpeshet drejka, më prit gati në shtëpi. Okay, të pak të në tani është mësuar edhe sigurisht i ke gati të gjitha ushqimet. Kam përshtypjen që një historisë e jotja është si ajo në pralla, se sot është mirë gjithçka. Vërtet keni kaluar shumë vështirësi, por sot është gjithçka në rregull, apo jo? Shumë vështirësi kam kaluar, shumë pa drejtësi, për një nën me një fëmijë këtu nuk ka drejtësi. Mendoj, në Ballkan nuk ka drejtësi, nuk të ndihmojnë, ashtu, nuk mërziten, por mendoj institucionet, se jo për njerës, ka njerës të mirë, si që kam cekur, do më thënë, gjithmonë është gjithë në imik, një imike, kështo. Gjithmonë edhe të... Po. Sakrificat e një nëne, realisht arrin, kam përshtypjen të marrin një feedback, apo të marrin një anë pozitive kur sakrificat e njëhet, kur i dëbir e di se çfarë sakrifice ke bërë ti për të arritur atë djalë. Sakrifica madhore. Dhe unë dua të shohim bashkë një mesazh që i dëbir ta ka sjell, e ka sjell nëpërmjet nesh, që ti ta dëgjosh edhe ne ta dëgjojmë bashkë me ty, se sa mirë njohës të është ai për sakrificat që ti ke bërë për të arritur atë djalë e vetme, nën e vetme, sepse duhet të thënë që bashkëshorët i yt, mos gabofsha unë, të lakur të ishe 7 zënë, pa lindur akoma andi, apo jo? Po, po. Dhe e ke rritur e vetme. Ja të shohim çka thon andi. Po. Përshëndetje mami, shpresoj se po kalon mirë në intervistë. Unë vetëm deshta të ta bëj një surprizë të vogël dhe të them se je inspirimi im më i madh në jetë dhe përveç se që je mami im, je gjithashtu edhe mikesha ime më e afërt. Prej në feminin time që kanë kaluar së bashku me ty në autobus, me gjitha të kujtime të bukura që i kemi së bashku, unë deshte të them se kam mësuar shumë për jetën dhe se si duhet gjithmonë të jemi lumtur dhe pozitiv në çdo aspekt. Prandaj dua të falenderoj prej zemrës time për gjitha të mund dhe sakrificë që ke dhenë për të mëritur mua me plot dashuri. Prap të përshëndes dhe të dua shumë. Të dua, babelon. Asa e bukur. He, ma këtire, të emocionuam, zot, të kërkojmë ndjes. Fali. Jo. Jo. Dojë se nuk kam qenë për të mirë se gjithmonë fëmijën e kam pas me, djalin e kam pas me porosi. Mam kujdes rrymën, mam kujdes atë, mam kujdes këtë. Gjithmonë me porosi. Mendoj se, mirë po, falni. Jo, të lutëm, nuk ka asgjë. Emocionet e një nëne, e cila përmbalohet qanë për të birin që pas shumë sakrificës ka arritur të arris të bëjë gjitha të qumë që ne e pam në ekran, janë mëset mirë pritura edhe janë shumë do më thënë se. Të janë një nga këto intervistat, Maktire, që vjen një moment që unë si prezentues nuk di çfarë të themë. Dhe ndihem jashtëzakonisht shumë i vogël për para, të je me të drejt, për sakrificat që ti ke bërë, edhe për forcën e madhe që ti ke për të marrë shëmbull, realisht për të marrë shëmbull. Dhe unë të falenderoj shumë që ti vendose të andash historinë tënde, për herë të parë për djalin, në programin tonë këtu, dhe të japësh mesazhe që nënat nuk duhen dorëzuar asnjëherë, se jemi në një situatë ku gratë, femrat, nënat, e dim vetë se çfarë ndodh, edhe këtej kufirit, edhe matan kufirit, dhe kam përshtypjen unë
një nën si ti ka dhënë jashtëzakonisht shumë mesazhe ditën e sotme. Dua të falenderoj shumë që ishe sot në program. Të falenderoj ty, të falenderoj djalin tënd, edhe të përshëndes, e t'ju uroj shëndet, edhe gjithë të mirat të kësaj bote. Ju faleminderit po ashtu. Edhe unë juve gjithat mirat ju uroj dhe gjitha nënave një porosi, durim le të kenë se një dit do të vije, do të shpërblehen. Vetëm durimi dhe pun, pa tjetër pun. Me fëmijën, po, edhe... Absolutisht. Faleminderit Makfirit, përshëndes nga Tirana, përshëndetit të gjithë kolegët të Tiranën dhe për të gjithë shikuesit, faleminderit edhe juve. Ok, gjithë të mirat, kemi qenë në shkup në këto momente, me këtë histori shumë të bukur.